Është një material i përgatitur nga Doni Përkeci, një pamë dhe disa mendime të qytetarëve, mendime të ndryshme, si qytetarë që shdime ja për tema të rëndësishme që pa dyshim preken edhe ata në baza ditore. Po, më mërkohë të dalemi tek biseda tjetër në studio e fundit për sot, si gjithmonë pjesën e fundit e emisionit, kur kemi Top Shop, ja dedikojmë një oferte fantastike që kur vjen blerta e mbush tavolinën, me gjëra që me një çmim shumë të vlefshëm mundemi me i bë për vete krejt. S'po i zbuloj këto, po e lë blertën me i zbulumir me nxez. Mirë me nxez, si shpend për juve dhe për shikuesit tonë dhe normalisht konsumatore tonë më dëdoshën. Unë e gjithmonë vi me një energji shumë pozitive dhe me dëshirë shumë të madhe që po shfalosi një pako shumë të mirë. E normalisht që konsumatore tonë që po i presin oferta gjithmonë me nxezpresin me na pa neve që kemi ardhë të shtate dhe kemi na ofertë fantastike si gjithmonë. Kesh në pej, më ra me rastis në qendër të qytetit, një grua që më dali, përve që tha pot një e pot një, tha oferta të Top Shopi, tha të regon një ditë ma heret kur i keni, tha se kur po i shumë ma heret, tha po më ikin pastaj kur po përmendi 15 minut që kemi për ditur që zakonisht ajti adhe premdi është dedikim për oferta të Top Shopi, të regon që kemi sot. Shpan, në shku gjani ndjenje mirë, se po një dha me ty në momentin që dikush të regon që po të ndjekë dhe në kuptimin që po i bojmë për shtypje dhe po i përshtatë, sepse ne unë gjithmonë thom që ku momentin që kriojmë oferta, na gjithmonë mundohemi me pas një target grup sa më të madh të njerëzve. Kështu që kur e shohim edhe kësi komentet të tilla, thojmë, ok, Abden, jemi në rrugën e duan. Ja, Abden, për punën që bëjmë dhe knaqemi. Na e kemi sot të dediku me kuzhinës, njerëzve që e adhurojnë gatimin, po në anën tjetër edhe që nuk kanë kohë në shta mjaftushëm, sa për me mbet gjithë ditën në kuzhinë, sepse janë dysa gatimet cilat kohaj ju merë kohë ma shumë ose gjarat të tila, po që e dojnë gatimin për të njëtën kohë dhe që duhet pak ma shpejt me gatu, pëse për tëmë një gjatë të tilë. Ne e kemi të njërën që ka artash, është një inovacion, se gudzë është të me marë, një inovacion për i Delimanus, e që gjithmonë kur kemi produktet të tila, unë e thëmë që me si me pas një zoj në shpe që të asistëm për punë të shpijisë dhe për gjarat të tila, në kuptimin që ti veç e epë komandën që ka me bo dhe pjesën tjetër e krymë vetë të nxera, dhe më thonë e programën, që farë do që kemi bo pasol, ose gjelë me patate, ose së shtë rëndësëshme që ka do që kemi me përgadit, në anën tjetër na mundemi me bo aktivitetet të tjera, në shpe me këqyrë fel, me flejt, me fshi, ose që ka do diqka tjetër, kjo i krymë kretë procedura, që është shumë mirë me e pas dikën, që s'ki nevoj me e najtë mi kry, si të nxerë, po që i kry, edhe pa fjallë, që është e mira, dhe mi kry në krejtë, veç komanda që të ja jepë. Më brenda, normalisht, e ka edhe pjesën, ku mundet më u përgadit perimet ose ushqimet ndryshme pa vaj dhe në avull, qërën kuptan që tash e kemi një sëmundje të shekullit që përmundojme gjithmonë me qenë shëndetshëm edhe sama me vitamina, ushqyës. Sama me vitamina edhe normalisht që nëse e te i zim ose e te i fërgojmë një ushqim të caktum, gjithmonë fillojmë e humbë vlerat. E një gjatë të tilë të nxerja elektrike optimoj cila është më e reja që nga ka artë për kësojna linjës, nuk e lenë me bojnë gjatë të tilë dhe aksesorët të tjerë që normalisht jënë luga që me përdorë gjithmonë lukë plastikës edhe mësë me përdorë të metalit në mënyrë që mësë me u grithë ose gjanat të tila. Që kjo është ena ku ne gatujmë që është me mjaftushme për një familje. Edhe nëse kemi mësafir të paftumë ose të fdumë, gjithmonë ka me qenë e mjaftushme. Ka paku mbyllët hermetikisht, në momentin që ka paku mbyllët hermetikisht i bjenë që automatikisht gjela botë ma shpejtë, sepse nuk ka mundësi me dojlë avulli jashtë. Dhe para mendoj e shpenë për kretë këto tjera, dhe që në halonë nuk e kom kry krejtë, plus që kemi edhe tiganin, plus që kemi edhe grirëse manuale, kretë këto sot për jufruoj me 69 euro. Një shmim fantastik, me një të nxere të tilë, cila gjithmonë ka me të bosë zgjidhje për qëfar do ushqime që ti kemi përgadit. Gjithmonë edhe nëse shkonë në punë, ti kemi lonë për bërësit në të nxere dhe kur kthesh prej punës ose prej aktiviteteve të ndryshme, të kanë me qenë të gatshme, edhe kretë këto dhe më thonë tri produkte bëj marim për vetëm 69 euro edhe për vetëm këto 15 minuta. Se kemi tradit që ashtë do. Lërë, që ka mujta me vrejtë kur flishtë se për të nxere në vrejta që dhe vetë e kinë shpe. Se dhe qatë dashuri i fashë për të nxere në të kja ditë, këtë vlerat edhe sa ta ka lëcu jetën. Na nuk mundemi me folë për një produkt nëse nuk e kemi. Nëse se kemi testu, sepse këtë mundohosh me kamuflu, po nuk të vjen për i shpirtet. Kështë që pa tjetër që na i kemi, edhe pa tjetër që unë e thash, edhe përnisim gjithmonë privetit që momentin që unë e shkojnë shpejlo për bërësit një gjellit të caktume, edhe e programojmë opcionin që i kemi për
me programu për me e bo ma vonë ushqime, dhe më thonë delay timer. Po, i kalzojmë edhe pak se kemi edhe në kamerë që tjetë? Po, dhe më thonë momentin që ne lëshojmë këtë opcionin, dhe më thonë e prejkim butonin po. Për start, në butonin që i kemi këtu, dhe më thonë, i dyti prej fillimet, është opcioni për me e caktu kohën për sa ko për dënë me e bo ti ushqim, okay. Shamu dhe lenë 2, 3, 4, 5, kur dëshë ti për të rëndën me u këthy në shpe. Në anën tjetër, nëse këtë këto opcione që na i kemi, që i kemi 6 të tila, dhe më thonë për suk, për pasta, për orez, për mesh, për gjitha këto opcione që i kemi, nëse asnjona për këtyre nuk po na konvenon, kuptimin që i kemi na e gjellë pak ma specifike me bo, ekziston mundësia edhe me e caktu vetë kohën edhe temperaturën. Dhe më thonë e prej, ku momentin që e prej kemi start, kemi butonin tjetër ku është edhe llogoja e kohës edhe temperaturës. Momentin që e prekim e plus edhe me minus shkojmë deri te temperatura dhe koha që neve po na konvenon edhe caktojmë që ato që neve po na duhet. Do të thonë këtë mundësi të brekemi. Vetëm po zvulletin me çit sanet në dengjere. Çfarë? Vetëm zvulletin më ngër mirë edhe për realizimin e këtij. Edhe ofertën e kena fantastike, kështu që s'po mbetet kur gjë. Vullneti vetëm më kap me thirr në telefon që tash dhe sa gjenta dalën të gatshëm për më u përgjigj gjithmonë. Edhe një tenxhere të tillë, sepse edhe kohëve të fundit normalisht që edhe koha po është pak më e limituar, qoftë për njerëzit që punojnë ose nuk punojnë, gjithmonë po kemi tendenca me qenë shumë të nxonën, kështu që kjo është tenxhera që neve na lehtëson gjithmonë punën në kuzhinë, edhe gjithmonë kemi munduar të kënaqen pa na pyet dikush nëse është djeg gjella, nëse s'ka pas shumë ujë ose çka do tjetër. Po, në titull e kanë ofertën të plot, po patjetër kanë edhe numrin telefonues 0800 0805, duhet të thirrni gjatë kohës kur jemi në transmetim me Blertën për të marrë këtë super ofertë vetëm 69 euro. Për të nxjerrë folëm. Po, edhe pse ka hala shumë me fol. Ka hala se multifunksionale, tregoj Blerta që kryen të gjitha. Po, pjaulojm pak edhe agjendave që kur ti thrasi në telefon me pas çka më tregu hala më shumë. Sepse shikuesit gjithmonë kanë pyetje shtesë. Normalisht. Edhe produktet që unë i prezantoj gjithmonë asnjëherë nuk pritoj me i tregu, sepse kam çka më fol për to. E kam drejt, e kam drejt. Okay, kemi vande grirsën manuale që shpesh nuk e di nëse ka ndë një shtëpi që nuk e ka. Edhe kur vin konsumatorët me i blej gjithmonë kanë tendenca me thonë po i blej 2, 3, 4, 5. Po i loq aty rezervën nëse na herë nuk bëni mua, unë e ti kam. Pse është një gjë e tillë? Se është e vogël, është shumë praktike, nuk më zanë vend, anën tjetër nuk ka kur farë, nuk është e fështirë për me u përdorë që gjithmonë njerëzit normalisht e këqyrin vatë pjesë. Blertë mbaj një vend këto, se përshë që kameramani për ka problem me ta fokusu të ke levizë, që që e mbaj një vend dhe i tregoj benefitet. Momentin që i vendosim qepën, hudrën, karotën, arat, ose qka do tjetër që kemi, brisku i është me tri tehe, që në ndihmon prap mirë për me e griqë ka të që kemi. Karota është perim që është ka gjaj fort, edhe nëse arrin me gri karotën, të tjera nuk janë të diskutushme. E une e kom provu këta, edhe kom këtë grisët që i përdori, që i kom përdori ma herët në kuzhini, kom hek prej momenti që i kom marrë këta. E mbyllim edhe kjo është manuale, nëse rastisht nuk kemi energji elektrike, nuk na duhet. Edhe kriqë ka na duhet është veç me e bo tërheqjen, edhe pjesën tjetër e përfundon grisja. Unë e thashë shumë e lehtë për të përdorim, shumë e thjeshtë, e vogël, praktike, nuk në zënë vend, po në kritë mira të mund. Sa falim për energji elektrike dhe njërën e përdorimit. Herën e kalu me shpend, na kemi të regu që storjet e juja dhe produktet të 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 për përzirje të omletit edhe gjanëve të tjera që i bojmë. Edhe që kjo në këtë pako është absolutisht falas, e kemi mendu një dhurat që se cilës kuzhini duhet, edhe nëse ka një grirëse në shpe, kjo është nështë ta me vogër, me praktike dhe me letë e përdorshme, edhe e kemi mande edhe tiganin, që është për përdorim të përdetëshëm, dhe më thonë nuk kemi zgjedhë në një tigani cili nuk mundet me u përdor shpesh, ose është shumë i madhë, ose shumë i vogël, ose detajet e tjera, po e kemi zgjedhur një që është praktike dhe që është për përdorim të përditshëm, qoftë për fërgim të perimeve, qoftë për mishra të ndryshëm, qoftë për vezë ose për çka do tjetër. Normalisht brendësia e sajna nuk është ngjitse, nuk gërvishën, po edhe nëse gërvishën e përdorim me lukt metalit ose diçka, nuk e hup efektin e mos ngjitjes edhe të mirat që i ka produkti. Në anën tjetër edhe pjesën e jashtme pastrohet shumë lehtë nëse veç gjatë përgatitjes kemi vaj ose gjëra të tilla që kuzhina i ka. Po, mundet me u pastru pa asnjë pikë probleme dhe mundet me u pastru direkt në lartëse, edhe nuk ngjat edhe në fund mas gatimit kemi me pastru veç me një pallum këtë këto edhe mundemi edhe heqë mësme la. Qashtë nuk ngjat edhe nuk vrejët që ke përdojrë të shka. Shka më pëlqenë ma shumë të këto për Blertë janë për këta gursit e vegjel,
që janë pjesë e materialit që ruajnë ngrohtësinë dhe shpërndajnë gjitha anët. Këtë benefit po më duket asnjëherë s'është mjaftueshëm me fol për këtë benefit që mu pjekë që të shka që duhet. Për ndimën. Normalisht që shpëndojnë komplet në zëtësi në mënyrën që mës me u pjekë ose mës me u fërgu një në nënë ma shumë, një në nënë ma pak, edhe në anën tjetër, guri gjithmonë e ma në zëtësi ma shumë. Dhe na gjithmonë kur përgadisim, kemi tendenca me thonë, veç edhe 2-3 minuta edhe ndalje. E ta shë ndali ma herët, së presë që ato 2-3 minuta, sepse e ma në vetë në zëtësi në sojna dhe e përfundon gatimin në mënyrën ma të mirë në kohë më të shpejt, për shkak që e mbojnë ma shumë në zëtësin. Shtu që e kemi të njërën multifunksionale, e kemi tiganin, e kemi grirësën, krejtë këto për i marim për 69 euro. Që po i vjen që grirësë është absolutisht falja, se dhe me nishpjem shumë të arsyushëm për i marim të njërën multifunksionale edhe tiganin, edhe që me i lecu punën, kuzhinë dhe që nështë ta dhe njerëzit që nuk e dojnë gatimin dhe nuk e kanë shprehi me gatu, me një ofertë të tilë dhe me produktet të tila, unë jam e bindën që kanë me fillu me përgaditë dhe kam jam ndihmu në anës, motrës, grusës, se kujna do tjetër në shpe dhe pjesën e gatimet. Krejt këto me 69 euro, Blerë. Që është një ofertë fantastike shpend, ndoshta kafe i pim në mujtë qaqë, për mu nuk është Nuk është jamja me e ditë kush po i qëmparet, po e di që se cili brineve, 69 euro po thujse se cili i pin kafe, kështu që nëse i reduktojmë pak ma shumë. Pi ma shumë kafe, Blerë, kur gjosë që lato brenda 30 ditëve, ende ma shumë pim. Kështu që nëse i reduktojmë pak që ato, mundemi me e marrë një ofertë të tijë, dhe normalisht në jemi në mujen mirë me thonë të zbritjeve në komplet vitin, që është Black Friday, ne veç kemi fillu ma herët, edhe këtëto oferta, këtëto kampanja jënë kuadrë të Black Friday, kështu që kemi edhe shumë produktet të gjitha brendeve për oferta speciale, kështu që të telefononu më në që e shojnë poshtë ekranit për me porosit ofertën e titull fantastike dhe normalisht edhe produktet tjera që i kemi. Pa tjetër, këto janë të trija që i meni vetëm me 69 euro, më duke ti përmendem krejt Blerë, apo haruam diçka, vetëm me i përmendem unë në dhe njerë. Po përmendem që po krejt i kemi përmendem, mundim edhe njerë me i përmendem, po një gjojë Falënderit shumë. Falënderit për juve. Ishte kjo super oferta 69 euro nga Top Shopi. Tani do të ndalemi tek diçka tjetër. Përmenda që është nisëm emision prej orës 7 që do të sjellim një material shumë interesant, që sjellim një rrafim të një 82 vjeçari, i cili thotë se bashkëshorti ia shiti gjithçka për të shkolluar unë. Këto sfida në vendin tonë dhe mentalitetin tonë nuk janë të pakta, sepse shumica prej neve sakrifikojmë çantarëve dhe njerëzve që i duam më shumë ti, tua mundsojmë shkollimet ose të bëjmë diçka të mirë për ta. Këtë rrafim mjaft interesant, ju ftoj ta ndjekim bashkë me shumë vëmendje.